4 raste personash të sëmurë me Covid në rrethin e gjërë të miqve dhe të familjarve. Dhe në këta 4 raste, njëri për cilve shumë serios, kam prekur edhe njëherë atë që me siguri edhe ju, edhe ata që në ndjekin dhe që kam patur fatin e keq të ndjekin një të sëmurë me Covid, e keni provuar që sistemi është në kolaps, që mjekët të cilët merren me këtë punë janë të super ngarkuar dhe të lodhur, që të marrësh informacionin e vërtet se në çfarë grade ndodhet infeksioni dhe si duhet trajtuar, është një kokçarje më vete, duhet të paktën gjysmë dite, nga një herë dhe një ditë të tërë, ekzaminimesh pasi ke rezultuar pozitiv për të marrë protokollin e duhur të mjekimit, dhe në të 4 rastet që kam ndjekur personalisht, pavarësisht prej kërkesave të familjarëve, për të tamponuar në këtë rast 4 bashkëshortet e 4 të sëmurëve, tamponimi asë që nuk bëhet fjalë nga instancat shtetërore. Dhe në instancat private, ju e dini, kushton minimalisht 100-120.000 lekë të vjetra. 4 raste personalisht vetëm në këto 24 orë. Dhe po të shikojmë vetëm shifrat zyrtare të shpallura ditën e djeshme, e kanë të pamundur me gjithë përpjekjen që bëjnë për të fshehur të vërtetën, dhe përpjekja më e madhe për të fshehur të vërtetën është mungesa testimeve, të fshehin tendencën rritëse të infeksioneve. Me 30 tetor ditën e djeshme janë raportuar vetëm nga instancat shtetërore 319 raste të reja. Dhe kjo shifër, si që thash dhe më parë, nuk përfshin me qindra raste tjera të cilët as nuk tamponohen, as nuk raportohen. Janë me fat ata pak që kanë mundësi të pagojnë tamponin në instancat private, ndërsa janë të shumët ata pacient të cilët presin 5, 6, 7 dit që të marin tamponimin dhe përgjigjen e tamponimit. Dje ju lexova një mesazh nga një zotëri në Korçë, i cili, thoshte fare e qartë, ju deshën 10 dit që nga momenti i simptomave të para të Covidit, që të bënte tamponin dhe pastaj të merrte përgjigjen e tamponit. Ndërkohë që bashkëshortës i kanë refuzuar deri në momentin kur më çoi mesazhin para 2 ditësh, ti bënin tamponin. E gjitha kjo është përgjegjësi e një njeriu vetëm. E atij që pavarësisht thirrjeve të mjekëve, thirrjeve të ekspertëve, thirrjeve të OBSH-s, thirrjeve të opozitës, thirrjeve të përsëritura të mijat në emër të opozitës, në emër të interesit qytetar, prap se prap refuzon të hedh 4 hapa minimal për të përballur me aspektin shëndetësor të kësaj krize. Spari refuzon të rrisë numrin e testimeve. Ndaj dhe numri i rasteve të reja ditore vazhdon të mbahet artificialisht i ulët, sepse me rritjen e numrit testimeve do të mund edhe të evidentojmë ata të tjerë të cilët sot fshihen mes nesh të infektuar dhe vazhdojnë shpërndajnë infeksionin për shkak sepse Edi Rama refuzon të bëjë testime si gjithë vendet e tjera. Dhe së dyti, pasi ti evidentojmë, të marrim masa jo vetëm për të izoluar dhe kuruar, por edhe për ndërprerë zinxhirin e infeksionit. Këto janë tre hapa të thjeshtë të cilët mundsojnë që kurba e infeksioneve të mbahet sa më shumë nën kontroll. I pari dhe kryesori pra është rritja e testimeve. Së dyti, siç e kam parë, dëgjuar dhe prekur dhe vetë, jo vetëm këto 24 orë që kaloi, një vuajtje dhe një dhimbje dhe një problem i jashtëzakonshëm për njerëzit është pasi merret vesh që kanë marrë Covidin, nuk kanë para për të paguar paketën e shtrenjtë ilaçeve që duhet për ta trajtuar këtë. Dhe paradoksi apo e keqja këtu është që sa më të moshuar dhe sa më të pamundur të jenë, aq më shumë ilaçe ju duhen. Kjo nuk do të thotë që të rinjtë dhe të shëndetshmit nuk kanë nevojë për trajtim, por rregulli me sa duket është që sa më i moshuar të jesh, sa më shëndetlik të jesh, aq më shtrenjtë është paketa ilaçeve për cilën ke nevojë.